Everybody in the house, some of me here, say me, Jenny, say ho! Oh! Everybody in the house, some of me here, say me, Jenny, say ho! Oh! Ho! Oh! Ho! Oh! Ho! Oh! Ho! Oh! Ho! Oh! Yo! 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 Check it out, yes, yo, come on, come on, come on! Koron sam lu, lu suni le, lu! Lu! Koron sam lu, bre, lu suni le, lu! Lu! Lene kret, spodin, lene kret. Shka e qa vesh shtu, shka e vesh shtu, ha qka vesh shumje. Po mirë më në vesh, që më t'i vetën qyshe vesh palidhe, e kënë gjitë një kravat po për nësëk, të shakata, dhe palidhe, e vesh e palidhe. Edhe valan, mos më bë nervoz se nana shqiptarët budali nana. Ta. Olaj në njësëm me luftu me që tërkon, këve më luftu në Norvethi. Jëm hi fort në fërk të keqë, jëm hi me këtë ta di që në servis, ha shumë më ka bu nervoz se në high five ma kështu një fuck you e tatë ju jëm qartë kajtë. Ja kum qitë një desh, këndër tina, kajtë e kum shastis, për tokë e kum qitë qasë i kum dhona. Ti ja, unë edhe pëse. Në japë në akë prodisin. Që që më zëbë fmi, unë për që ata jëm këto? Jo. Ju plasi zemra njonit, jo vetë zemra, po i kam plasi dhe bombat e natës kreç titin, ja ka shkatru njo. O ta diq periqin, këmë ta rrit shkollin, këmë ta shkatru kreç, jo. To le dzu, histori për i lir e i liri, kërkun s'pash o pes shumë vo një arti, ti ardh nga Karpatet, je vendos në troje tonë, ves një sem, po t'ka zëj, është e jona sot Kosova, jo. Nga mirë, o ta diqë, ki faqë që s'kon vrash, shumë me faqë që t'la mu këthyvesh me bo me kru, me që krytë, unë e kretë për bas t'ashti, jo, t'ash, që të si idhla paka t'i kështu, opë dhe këtë nape qëna në kumë, edhe shko në refreni. Kosova në zemra tona, me jetë e me strona, e busje shur, si do të jesh, ti je e jona, t'ash, ta diqë t'i shko e nervë, ne ma ban zhurë, me zhurë, Por t'i gjeni notja! Edhe masnina, vazhdojnë strofa tjetër, e ke hub tash Kosovën, Kosova ashtë e jona, mos e mështu me në zeraltin, se tira në jata pantola, jo, qikirap, që t'ashtë, si la pak që shtut, po, s'po muna i kam një dy shok, aty në s'pavën, në mnimojnë, mos i la ta fortë mnimojnë, une, oj, qërë, iha, u, një mëmni, hadi, jo, ma këtën, hej, miro, jo, tash, sidna në hun, tash, sidhëm një në hun, jo, come on, opa, miro, jo, jo, na që të këtë, jo, come on, opa, nëse valon që shto vazhdon, unë e tu silë tu qartë këtë edhe shkon strofa tjetër. Jo, mos më shqit nacionalist, o ta gjeq, o pes, o terrorist. Kosova është ilirume, është për gjithmonë e jonja, ka u kanë iliri, ka mu kanë Shqipëri, e madhja. Mos më bënë nervës e ta këthej, Sërbinë kërmadha, jo. E tash, valon që tash unë apet silë në këtu, po së më gëzë njerë se putrullona. A peshe ta diqin që menon që han heker, lullin nuk ja din funin, a s'di kur është tepër. Pasha familin t'i pagu në Rospia se Spania e Rosi, veshën e kom një Amerikë që krytë. A peshe për masja u shti, jo! Po shkoj bëllu se fort, ha, fort e kom qitë për toke. Everybody in the house, hamo mi hyrës e mi gjeni të sej, ho! Notën i mirë. Pa.